Atëherë, unë kam një jetë shumë të angazhume, bëj tre punë, po, me të drejtë bëj tre punë, jam, dhe më thonë, përveç se si quhet kjo, lyps, apo si quhet gjuhë letrare e TikTokut, si quhet, pas do të më prit, creation, creatorshë, si quhet e njerëz lypsë në gjuhë letrare? Lyps, okej. Ja, lyps, lene, nuk mund të them lyps se më ofendon kjo, po si thuhet gjuhën letrare, po kreator, jam një që krijon. Shumë se. Ah, po, çka kam kriju në herë unë? Po e dita, e dita. Gjigolo. Po, dhe më thonë, jam edhe i specializum, kam 12 vjet që e ushtroj këtë zanat. Me Jam i diplomë. specializum, po, kam bë Universitetin në Indi. Jam, si se, kështu, nuk të rrej, unë në anë të qesh, nuk rrej kurrë unë. Vërtet e ka se është lyps me diploma, pa qa është për probleme. Jo, kam punu, tani me thonë drejtën ka ra puna edhe për shkak të moshës. Pse më që ti dukesh i ri, pse? Por në? Shumë i ri, e pse ka ra puna? Pa, ata pa kanë dalë tash e këta të rritë, pa dalin me stile të reja, me sene, janë të studiue, janë, s'po di zam. Pa pra, s'ke faj për zotin. Mirë, e kuptoj. Tash ta të rrit po din gjithë shka. Jena plak. Jo. Na jena me të vjetër, na s'dim këto stile të reja, s'po di. Pa, mo, stilin kung fu na, prapë e dina. Reni më njerëz, mos e bani njerëz kësi. Për zotin ma, pak ironi, A pak. ka mundësi seriozisht mos me komentu negativ se Po ja, ma ja, po. Se ju hitani me libër shtëpia se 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 mësu, po. Shife, Nëse jam të bën shaka, jam të bën shaka, po për zotin e madh e konsideroj njërin më në fund shaka është, nuk është ofendim as mu tall. Po thjesht. Ore, çka keni më bë, pse veni në dyshim se nuk i dukem unë të tip zhigolo e kështu ala me djalë e lehtë. Tjerë Po. A ke pa në herë ti, po pse besove kush, a ke pa në herë unë shtajem zhigolo? A ke pa se kam hunë në kush? Po i shkruajnë që je trans, unë trans. Wow, my God. Kukulla që. A ka mundësi me libër shtëpie me hi aty në vend? Je, mos e shaj, mos shaj. A? A ti fute me libër shtëpia? A do me shku në ferr, a do me shku në gjenem, a gjenet, a si thuhet atje, te shejtani? Unë. Ha. Atë pra mos shaj, se për shave shko te shejtani. Ku i vjen? Për zotin këta e lypin e kërkojnë. Po jo, më, po nuk e ka dert ai. Po me diçka. Po nuk po ta them ty, po ja u them publikut. Ai njeri që të sulmon, ai njeri i bullizum ton jetën. A kupton, ka pas asnjë lloj arritje në jetë, për zotin. Është njeri i bullizum. Edhe shpreh atë inatin e ato ezelitë e veta, ato plasën që ka për mrena, a kupton? Për zotin, ara, shife. Mirë, po, në momentin që ai të shan ty, ai e din shumë mirë që ka mundësi 99% rasteve i kthehet e shamja. Do të thonë nuk ka problem se ja shan familjen aty. Nuk ka respekt për nënën e vet. Ka të më mirë respekt e ti, sa i se respekton. Qa bëtë të më më dhejnë? Që du me të dalë të muhabeti që sa do ta shoh sa ai nuk mërzitet, sa ai nuk e ka problem. Se po ta kishte nuk Të ushqehen, ka disa njerëz që ushqehen me këto lloj sene. Nuk e di, mu s'më intereson për zotin asnjë person, se si duken njerëzit apo si. Inshallah. Inshallah bëhet mirë, për krejt juve. Më ba mirë. Pa mos shani se pastaj ju fute me libër shtëpia dhe e dini pastaj se ç'a ndodha. Nuk e ka problem mos ai edhe më ja sha nënën, ai e din shumë mirë se kemi ja sha, po s'e ka problem. Gëzohet, a? Mirë, shef një sekond, në qoftë se unë e kam problem që ti ma shan nënën, nuk mund të shajën ty se e di se ma shan. Shajën ty se e di se ma shan. Shajën ty se e di se ma shan. Speak English, listen, open the door. Yes. Ah, okay. I speak, jam të këshyr komentet këtu ka. Për zotin e kam shumë bezdi unë këto kur ka shumë njerëz kështu. Ju futa një ditë me libër shtëpie kështu, po mas ne më thanë ma tha panter se ke fytyrën tha ti me shaj. Po thash as ta se kam fytyrën me më pa mu me burr. Se me më shaj, isha me çan. Ma nxjerrë njerëzit prej vetës. Oj, Lulia Blini. Aron je shumë i faleminderit të Zotin. Aron je ju botë, shumë faleminderit të Zotin. Amen. No. Faleminderit vlla, u Aron në rrezë diellit thotë një. Respekt shumë për ty, Aron. Për zotin një djalë shumë i mirë. Faleminderit. Tash, kam pa në ca video e kështu gjona. Edhe më pëlqen. Me të vërtet, më kom pa do video kështu ca gjona kështu. Stilin ka Tani një sekond se, tani një sekond. Më ke pa disa video e të pëlqej tani i del keq kjo, eh, se kanë dalë dhe video edhe dhe video. Po jo, po jo, se të kam pa në për video kështu tu të praf njerëz, tu bu gjona, e kupton, i pa. Ah, okej, se ka qenë një diçka tjetër. Oj, pa në sa e bukur i të hëngsha zemrën, o faleminderit shumë edhe ju. Jo, jo, njerëz, domethënë ka, e, domethënë që mbron njërin, e mbron, e kuptova, jo, po ka dalë edhe një video tjetër edhe del keq. Po, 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 që të Ma jetë, po prandaj thonë njerëz. Prandaj thonë tash si ka mundësi. Pa të më dolu për. Lutem shumë. Mirë dhe mirë që e domethënë e spjegove si muhabet se më pa, hecë në në li meme të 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 bëjnë meme. Ajo më pse meme. Jo, po të në po plas zoti sytë e bëhet, po ku i pas sytë kjo që. Po për zotin shumë mirë ju bën njerëzve. Hallall qoftë, atë jap dorën. Po, okay, po do të thotë. Ashtu duhet. Mhm. Tap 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 njerëz, tap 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 tap, mos rrin të më këshiru mu. Nuk jam në ah. A ka mundësi mi gjujt që sa i pantir të A ka mundësi mi gjujt që sa i pantir të A ka mundësi mi gjujt që sa i pantir të Kumanovës, bravo. Mhm. Shumë bre kanë vujtë edhe Kumanova ne. Për zotin e madh. Për zotin s'kam qenë në atje kur kanë vujt. Ja te, ja se nështë ai arriti, jo as po po thëm, Ilirida hek shumë për atë në shkiva ne. A kur kur s'ja qonë hallë. Për zotin po, po. A e din që kam në aran? Unë ju flas shqip edhe kur shkoj me ble apo, se na kena gjithandej të se... Jo, bleni edhe prap mo ashtu. Mo persekutum atje, di unë, dhe më thonë Kumanova prap bun. Nëse. Qa bona kanë lonë që aty me një qosh, edhe mirë jana, mirë jana, derisa Po s'besoj që bëhet diçka të neve. Tani besoj, ja, më po mu të televizion, të sa nëse edhe në Gjermani, aty ku jetën të veta, i lanë këto ferre dhe zi. Fahre, përshëndetje. Hajde, faleminderit. Po dhe Zvicra ka, i ka tre kultura të ndryshme, tre kombe të ndryshme mrena dhe jetojnë përsi. Mos ka mosha ma shumë, po ma tre ditë si. Aron, unë këtu ku jetoj, do më thonë, ka pakistanez, ka afrikan, ka indian, ka kinez, ka francez, ka zvicran, bashkas, ka të shqiptar, ma shumë ka shqiptar. Ku? Krejt racat që ekzistojnë, do me thonë, në botë që to në Gjenevë gjinden. Mo, është kap mo e të bo. Yes. Shumë e vërtetë është. Mo do t'jesh pak dinak. Do t'jesh jo pak, bo. Me çdo lloj aspekti, ta shumë e fortë Gjeneva, ama mos me ditë, bjen themel, se dhe jetën e ka shumë shpejt. Bjen shumë, buf, gro. O kushte të reshnet, e gëzojmë si e mirë, zoti më rrit mu. Faleminderit shumë, Aron. Përshëndes edhe. Faleminderit. Ciao, kushte. Ciao, ciao. Se di po, më duket vetja shumë i mëshëm. Për atë zot, rri, rri, një nuk ka herë flas në i gjo, vetja dhe qa, ka si mëshëm jam. Mrapa më kujtohet se më budallë. Më kujtohet pa pa edesh. Aj, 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 aj.